Baba hogy? A baba hogy? Mi szólt, hogy szem motra jelmest? A? Motra nyámkja! Bocsás, dobre. Egy hűs. Amikor a csendőn. Hello! Father, Mr. Baba hogy? Baba hogy? Stop, unom meg, tehát hogy? Tehát a kiacsas tud. Szelam aleikum. Tűzőre. Aleikum szelam. Tűzőre. Hajde, hajde, jábja. Hajde, hogy? Fie, baba hogy? Mi jövő? Csakáj nő? Cse? Ajni kejt rád? Cse, vala motra ne pruna. Po? Diçka po tutët, prej do veshve. Po, a? Na foka s'fidel kërkonesh. Hez, bash. Aha, aha. Edhe ti baba hoq, bash të desobe e kësojnë atu të pragi. Aha. Qikat shlungën e leshet flokve e konë gjithë. Atë kuqe, atë barba, atë zezë, atë të lifare, të lifare, këtë lirëta të që. Va hoq, qërë mu? A bu që ai ka gjithë kërë më luqat. Aha. Me time, me të lifare. Edhe bre... Baba hoqë bre, edhe po t'u t'na, a ka dhe buqa, pi vezhve. Po dhe? O, baba hoqë, po t'baj bëja që kon me shtru jeshen. Dëbon e ka. Po? Dëbon e ka. Dëbon e ka. Dikush ja ka i nati shumë. Qa është, baba hoqë? Shumë i nati t'a ka dikush. Edi, edhe qëre, baba hoqë, mire kite të kje i maqëm, se kon me një, prej se kom vesh një fërmen. Po. Dikosh jam e hatër, jam e zarë, pa më dasht, nuk e gjem. Ska. Heqa. Ja. Ja, së qilët dhe na falat. Bete vesh po më dargohen. Dvane o Allah e ka. Edhe shumë bile. Po që ta e pruna, dhe shumë s'ta pini mam ti diqka. E, po që me shkru, vala. Me shkru. Me shkru dhe baba hoq? Me shkru. Alo? Yes, I am. Shka bre? E? Jem se jem patrull një rastur gjerën, në kanë thyrë. Jem të shku. E, shë sirenën. Tiri, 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 tiri. Për leta shë telefon. Baba hoqë, do shë minimu. Po e do të minimu të qërë, do të minimu të qërë, se va Allah e kjo. Kje mirë po. E mesh me po, e jesh me po, ta natë mirat i paska. Kja veç të bon e ka. Po? I kanë bon në gjikë soj. Baba hoqë, krej që mësën shumë e meqme. Edhe kolegët, edhe kolegët e mija të ranohën, tënë shumë e meqme i brezirë. Je, kjo po duket, ashtë i qare kjo po duket. Ashtë i qare po duket, veç të bon e ka. Ka, i kanë bon në gjikë soj, edhe shumë. Një maj pra baba hoqë ti qysh. Kjo s'me t'pi zoti. O, thank you. Më një mojsh pak gjithu. Po, thank you. Se i kam dohi ma lit mija gjithu. Thank you. Ojte, bismillah. Dhe, qëre, qëtu, qëtë haj ma li? Po, pa. Këto e kumpru prej Arabis. Pa. Prej Arabis e kumpru. Aha. Kjo është për t'bone, për n'gji, për qësë, kujna nuk i del në fokë. Kret i ko këtë, është e lanë me uj. E këna la atje me uj të zemzemit, e këna qkruj atje, me haqëllar, me rrenë. Sa hoxha ka morë pjesë në këtë hajmali, veç onë e di. Plët, a? Plët. Kala blak. Kala blak, haqëllar. E këto, këtë hajmali, do të me ruë, e këto me mojtë në krahë djaltë. Sohër, dëllsh, pejdere, në krahë djaltë. Pa? Nautën, është në jastak, edhe, Plen me to. Me këta me plejt, a? Qëto, maje, ruje qëto. Me qëta? Me qëto. Më falë. Qëtë, që qëto, qëto të shkruju në pak, me plejt. Me plejt, po. Baba hoqë bre? Baba hoqë? Ka djot, me plejt. Pa më hinë hoj bre të shumë? E qëto, qëto e mali tjetër, edhe këto atje, ha. E kum, e këna morë, kjo është mullo me to. Po? Kjo është Mullo me to. Vesh një ta hejdi si Mullo? Po, këto dhët me shti eshti në kosi. Ja, ja, ja në kosi, unë eshti në bëllere qesh. E, ti shti në aty ku dush. Bëllere, se të një dohë më krejt shpia, krejt, krejt. Tom veju ba mirë. E, po, e. Tom veju më krejt, po, në kosi e në bëllere shti. Tom, e, këto në bëllere, në bëllere me ta shkru. Po, po, po. Bëllere. Ashtu? Këto në bojler. A vëzatu me bojlerin? Po.
Pa po këto. E kjo për shkak? Edhe këto, këto e ki me pi uj. E mush një tegull uj. Ja një bakal. Edhe këto e ki me pi uj me to 3 herë në ditje. Uja? 3 herë në ditje. Po thu i një mujna? I një mujna, valla s'kanë qare pa i një mujna. Po pa hëgjë bre? S'kanë qare pa i një mujna. A të veti t'i shka bre po pa hëgjë? Po hajde. Se shumë i meqëm për mdukesh. Dhe e dikon. E kam vre një kolege temen. U me po të ato siret në litër. Ja ka pas zoti 6 qika. Ren, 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 ren. Burin e ka po bëhut. E ma 2 metra, gjyksin 2 metra. Po kur qysh bre... Sëm për ja ba bre një djallë. A kse mujt bre ti me ja bon po bëhut? Oj. Pas ka t'bon edhe ajo. T'bon edhe shumë bile. A mund mi aboti? Ja Hoj, van, ja van. Mi animu munëm. Mi animu munëm. Munëm mi animu veç dhe të me orë pak ma shumë ajo. A ja? Veç me ty me orë. Ja, me mu se buri vetë nuk, nuk e di venin. E, e bi, me ty me orë. Me mu, me Qiko aki për me shti uj me pi në tegull. Në tegull. Tegull, apo? Ja, ja, nuk të në bakal e shti në bakal. E në bakal, ja, në tegull. E qëtë tri, ja. Edhe mund është me orë, pra edhe e merë edhe ato, e veni mas 3 jave. Pa! Mirë, baba hoqë. Faliminar shumë. E qështu. Sa dohet? E, dohet kështu. Dohet, veç pak, 10 euro për ato në rjastak. 10 euro. Në rjastak. 10 euro për këto në bojler, këto 5 euro këto. He, baba hoqë bre, a mund është më ma shkru edhe një ore zirë? 10, 20, 25, 30, 60 euro. Edhe një ore zirë? Po edhe një ore zirë bre, ta kam që aty, edhe vetë në shka për di njëri. 60 euro. Një ore zirë. Një ore, këto ore zirë me mojtë në kërë. Katë enësh, këto e manë. Në kërra? Po, këtu e manë ka të e nështë. Ja ka mënë e ty, ku me ditë. Edhe? Ma mirë me poshë. Këto, që qëta, po, që shë, ma mirë me poshë, ma mirë, sa ma shumë ma mirë. Sa ma shumë ma mirë? Sa ma shumë ma mirë. Sa thove për ma ëtë? 60. E që shta rokë jashto? Që shta shtë kalëzëjë, ne, të kalajë, kje punë. Që këto, me mojtë, rezervë. Rezervë. Që këto ma je? Rezirë. Më si e të paguti edhe të veshen që të më të... Ja, që të kalëzëjune. Ha? Ma sporit, këtu bojnë 60 euro. 60 euro nuk bojnë, ma pak bojnë këtu, po është të vesheja mire. E, dita dhe? Të vesheja. Dogona? Letrën që e këna morë për i dogone, kjo është letrë për i arabi, e ka orë kjo letrë. A dogona? Po, me dogonë, dhëtë me pagu dhe dogonën, e që të senë të anajnë. Për, Allah, ishki për. Hajde, Baba hoqë. Mëri pa kosur. Baba hoqë. Ditën e mirë, baba hoqë. Falim ndjerët, shumë. Ok, thank you very much, Mr. Baba hoqë. Ok. Baba hoqë! Hajde. Shkam të shkru për këto? Po këto për mëgjia, të shkru për mëgjia për që të bërë. Baba hoqë, po që që të shkru këto bre? Baba hoqë bre, din bre që unë e punoj me tulifore, me finlandës, me angjeshka, me gjeremanka, me tulifore, po më po mu këto? A di bre baba hoqë, në venëm shpotin terroristë, në qeshin për punës? Që shmi shkru? Pse bre arabisht? Për shkruën a e malit. A nuk din anglishta? A gjermanishta, frangishta, finlandishta, italishta, në e gutë... Nalë! Po tja pëtë me ti për zonë, a me ti më lija të rishni!